2 ore sau, nu stăm ușor. Curdă ca artizăr fix, ia. Nu că din, nu că-mi bate moră. Po, ia îmi ducă punu arme, ta, si ducă ce dea. Po, nu, da, po, probleme ești rugă. Ska rug, prin toca. Ska rug. Ia-mi bărdo me shumë. Goza, me s'po shpëm tani. Êshtë situate përsëritur, kujtojmë dhe para pak muaj. Situate përsëritur është, dhe këtë janë zera të shumë. Shteti, nuk e di që apo bën shteti, duhet marë masa. Këta u linje. Se për të gjithur ata, ku mbjeli nga 5 linja shashi, gjinë këta, me njerë. Edhe këto duhet i gjinë. Qëfar dëmi është për banorët? Dëmi, urdo, e kjo u liri 20 vjeçar atje, a i boti nuk jetë djekur, a i u gjithon i mund jetë djekur pak të një 5 linja dhe tani. Nuk i dijes ku do dalë rezultati. Dhe mendoj do kalojnë në fshatë. Mendoj. Rrugët janë të blokora, Zot e di. Të duket sikur po punohet mjaftueshëm për ta fikur si është. Po punohet për të punuar, nuk kemi kundërshtim, po ka rezultat, nuk ka rrugë, nuk ka rezultat, nuk ka urdhë. Zjarri 30 metra. Edhe zjarri fikset nuk ka çapë. Jan në mes rrugës, si thonë. Faleminderit, e kuptoj, faleminderit.